Si e keni park të vendim, është vendimi i duhur për legalizimin e kanabisit mjekësor në këndvështrimin të uaj? Tani, në rast të parë, unë mendoj që vendimet ku meren kanë një arsye pëse janë marrë, dhe me thënë, dhe për të thënë është po ose jo, unë të dhe doja të reguja në tërësi se qëfar efekti ka kanabisi mjekësor dhe përse është marrë një farë mënyrë e konsiderat vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet e tjera të, të Evropës, si dhe në Amerikë që ka vite që përdoret. Tani normalisht marijuana nuk është një bimë që është përdorur sot, ka vite, do të them, shumë e hershme. Uh, principet kërësore që përdoren janë uh, katër, që është të të ja, që jepe dhe atë efektin e të qenit haj, që kemi që shikojmë të të rindën e të problemet më negative që, që në shofin të të rindë, është uh, cëbëdëja uh, ose uh, kanabidioli, të bënuja dhe hëtësja. Tani, në ato rase kur ne presupozojmë të përdorim kanabisin nga në miksore, kuptohet që bimët që, që uh, përdohen, nuk e kanë nivelin e lartë të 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 cësë ishë mu tjetë një bimë për shumbull e rritu në mënyrë naturale. Dhe pikërisht, këtu futet pozitiviteti i, i, i kanabisit. Studime asa nuk është se ka dhe me një numër shumë të madh pacientësh. Do thënë ne nuk është se kemi atë uh, standardin gol që themi ose standardin art, të të marrë të të dhënave me një numër shumë të madh uh, personash për të thënë që po, përdorimi i kanabisit mund të përdorë gjërësish në shumë patologi. Sot që flasim, studimet e fundit, si nga Harvardi, uh, bile studimi fundit në Qeshorë që la dalë, uh, është me një numër të kufizuar pacientës. Por, gjërësish përdorimin uh, e kanabis të medicinal, në i medicina, gjimë rrasit e treta, ose në atë që një qonë që protokollet e treta. Kush janë pacientët që, për, që përfitojnë ose që është, që është përdorë më shumë? Janë krizat ose epilepsia, fazat e rëndat e epilepsis. Më shumë, ka disa pacientës që është sindromi të ure, që nuk kanë asë edhe një loj shansi për të përdorë për pratit e tjera, të cilat mund të ullin konvulsionet. Dhe në këto studime është parë që përdorimi kanabisit është shumë efikas. Eh? tjetër ku mund ta përdorim, që ka gjetur një efikasitet goxha të lartë, por përsëri un jam duke thënë që nuk ka një numër shumë të madh pacientësh në përdorim. Dhe një kohë afat gjatë, ë janë pacientët me a, post a, a, pacientët me stres post traumatik. Së mos këta që veteran që vinë nga lufta, që është parë një, një përmirësim i statusit, më shumë se sa përdojnë i antipsikotikve të tjerë. Mund të përdojnë në pacitet që janë me glaukom, Uh, tjetër e përdojmë në pacientët që janë terminal uh, ose që përdojmë kimioterapi si antiemetik është parë që në këtë raste efektet pozitive të kanabisit janë më të mira si antiemetikët normal që ne përdorim mund të përdoret në dhimbjen kronike për shumë në Amerik para shumë kohë para një vjetë vjeqari mund të themi uh, u përdor shumë shum uh, janë përdorur shumë opiatet për trajtimin e dhimbjes kronike dhe varësia ishte shumë e lartë. Gati mbi 15 ditë ose 20 ditë terapi mase ditë e pacientit nga nga gjendja ose nga operacioni. Dhe u pa që përdorimi i kanabës, tektorase, si përhumund në rastin e dhimbjeve kronike, ishte shumë efikas dhe varësia ishte më e vogël. Pra përdorimi i kanabisit ka përdorim të gjërë. Unë si mjek e klinicisë të toksikologe do të doja të kisha luksin dhe me qëse u tani do të futet në, në klinikën tonë, besoj, ta përdorë si linjë të parë për zvëndësimin e kanabisit, të pacinët që janë përdorë usë kanabisit, pra mos të përdorë preparatet tjera, por të përdorë këtë në, në, në miligram të ndryshën. Si do mund të përdorej për ata që atër, janë konsumatorë? Atere, uh, ka protokollet e vitit të viteve të fundit e kanë përdorur kanabisin, por ne nuk e kemi pas si shanse. Do të thënë ka preparate të cilat janë me miligram, mund të jenë në form vaj, mund të jenë në form spray, të cilat përdoren sipas protokolleve të ndryshme. Janë nga 2 miligram, 10 mg, terapit mund vende dhe në 7 miligram në ditë. Duke ullur dozën në mënyrë graduale, zë një gjufi nëse po, e kuptoj po, drejt? Po, pa tjetër. Po pa tjetër, duke u ludozën në graduale. Dhe me thënë, unë në përgjithësi, në protokollet që preferoj të përdorë të pasin dhe tjerë, përveshë se ne nuk i kemi, nuk i kemi kushtet për të përdorë, do t'ishtë më me që të shudzonim ato receptor që janë. Dhe me thënë, që të fusin psikotrop të tjerë, ku ne kemi receptor të kanabisit, të cilët mund të ahullim a vasha vazhdozën, dhe pacienti të mos marri një, uh, mos të marri një vashësit të re, por të përdori ato loj terapie që ka përdorë, pa të të uh, në regres, me thënë në regres duke ullur dozën dhe pa patur efektit negative të të hëtësës, e cila fatë kësishë sot që flasim, në trek mund të gjejmë uh, bimë që mund të dhe nga deri në 360 mg të të, të hëtësës, ndërko që në 1160 ka 110 mg. Pra, kjo është problemi mëj mathë sot që eksiston në, në përdorimin e kanabisit në rrugë. Ndërkohë që të, të gaj medicinalit, ti e këtë të kontroluar.